Dhe ja ku jemi në studio pra, jam me tëftuarit e mi, është Deni Zeqo, është faktikisht student excellent, i cili do të na përfaqësoj më së miri tematikën e sotme, dhe Eriola Hoxha, mirë se erdhe, dhe Marsit Gupi, avokat Eriola është ekspert e ekonomie. Mirë se erdhe në studio me mua, dhe faktikisht do doja të shkëpusja fjalinë e fundit nga inserti. Mjafton që të kemi 1% talent dhe 90% pun, apo është e kundërta? Mund ta po, mund të elaboroj. Shikoj, në varësi të shkencave të filozofisë, ose të shkencës biologjike, ekzistojnë dy teori. Teoria e parë është që çdo njeri që lind, është fletë e bardhë, edhe për këtë ka shkruajtur edhe Jean-Paul Sartre, te libri Qenia dhe Iqi, i cili thotë që qenia njerëzore nuk lind me disa aftësi mbi të tjerat. Dhe nëse ndjen këtë lind, paqë secili është një fletë e bardhë, në varësi të mënyrës si rritet, në varësi të konsistencës, të punës, të përkushtimit që ka, drejt drejtimit të caktuar, atë e zhvillon dhe një aftësi. Mund të themi që ekselenca është më shumë përkushtim edhe punë. Nëse do kemi linjën tjetër, që është linja e shkollës së drejtave natyrore, në cilën qenia njerëzore ka disa aftësi, të cilat ja jep dhuratë Zoti dhe lidh me aftësi të caktuara. Të shkencat eksakte. Jo, kjo është sipas shkollës drejtës natyrore në religjion. Ah, për te, kurse linja e parë që për cilën përmenda është teoria racionale e, dhe teoria e mirëfillt shkencore. Normalisht ka edhe një strukturë gjenetike në këtë linjë, pra domethënë këto janë dy teoritë që përplasen, pra ose qenia njerëzore lind me disa aftësi të caktuara, e cila prevalon mbi tjetrën dhe në këtu mund të shohim talentin, ose linja tjetër që është që të gjitha qenia njerëzore janë të barabarta, janë fletë bardhë dhe në varësi të mënyrës së rritjes, gjëja drejt të cilës priren dhe mënyrës se si i përkushtojnë, atëherë ato kanë një prirje drejt një profesioni ose drejt një talenti të caktuar. Tani kalojmë tek rasti që kemi në fjalë, i cili është një student, le të themi excellent. Notat e tua janë gjitha 10 apo jo? Gjitha 10 jo, un kam marrë një profesionale, shkollë profesionale për programim. Ngri pak zërin të lutem? Kam qenë një shkollë profesionale për programim, kam mbaruar aty, kam qenë nga nxënësit, le të themi më stik, ngri meritokracitë e mia, ekselenta asaj shkolle, kam marrë pjesë në aktivitete të ndryshme dhe ekselenca tokore ka më shumë të bëjë sa vetëm nota. Ekselenca ka të bëjë tek aftësit në një deg të caktuar, në një profil. Unë kam arruar për shkollën për programim, ka qenë shkollë profesionale, Gjertë Sanco, ku kam vazhduar studime, tani jam shkenca kompjuterike të polisi. Përsa i përket temës, unë nuk është se kam do një formul magjike, le të themi, por falë Zotit kam pasur disa prindërja zakonisht shumë suportues në çdo hap që kam hedhur. Por çfarë mendoj që bën dikë të tillë është sa mirë njohin veten, sa mirë përballen frikave të tyre, veseve të tyre dhe dobësive të tyre. Besoj se është një rrugëtim që është diçka kyç që në rrugëtimin e çdo personi që ndjek. Diçka që vërtet edhe mua më ka ndihmuar, përballja këtyre ballafaqimi këtyre frikave është diçka që më ka ndihmuar në performancën time si student, po edhe si profesionist në fushën time. Eriola, më thuaj se sa përqind punë duhet dhe sa përqind duhet të jemi në gjeni ose excellent, të lindur? Qenia njerëzore është ndërthurur dhe gërshetuar mes geneve të mira, por dhe ambientit ku zhvillohet jeta, apo ku zhvillohet se cili për qenieve njerëzore. Që të gjithë lindim të barabartë, kjo është pak por e sigurt dhe e bazuar në studime shkencore dhe në studime biblike. Të barabartë në sensin që përveç geneve të mira, se cili në bazë të synimeve që vendos nga familia ku vjen, ka prioritetet e veta. Unë mund të sjell shembull personal nga puna me studentët, shembull nga jeta e përditshme, pse jo dhe shembull se si unë i motivoj çdo ditë studentët që të nxjerrin më të mirën nga vetja e tyre. Po, a nuk klasifikojmë neve
përgjësisht gjatë jetës sonë të përditshme disa persona që gjithmonë mendojmë që ekselenca e ti është e lindur për shkak të logjikës që mund të japi ai një situatë të caktuar. Vazhdoj të që nuk ka të bëjë ndoshta me leximin. Vazhdoj të qëndroj mendimit që e ndërthurur me ambientin ku jeton dhe me të gjitha kushtet që ti përkojnë këti ambienti, pasi mund të lindësh shumë i zgjuar. Për ta konkretizuar, si mund të jenë këto kushte dhe ky ambient? Nga kërkesat që ka familia për ty dhe në moshën e pjekur dhe madhore, nga kërkesat që ti ke vet, por që i ke marrë në bazë familjare. Mund të ketë dhe historia njërzore dhe e gjenive në fushat të ndryshme të artit dhe të shkencës ka vërtetuar se ka patur vërtet talentet të lindur, por mos bulimi tyre në kohë ka bërë që veprat e tyre janë bërë media apo janë bërë publike shumë vite pas vdekjes. Pra, vazhdoj që ti mëshoj mendimin tim që janë shumë të rëndësishme kushtet dhe favoret e ambientit që individi është i rrethuar. Nëse ekselent bëhesh apo jo, unë njoh shumë njerëz, shumë student që gjithë jetën kanë qëndruar në cepin e tyre dhe është mjaftuar, kanë punuar me punë, me vullnet, të përkohshëm dhe të përhershëm dhe ka mjaftuar dikush më i zgjuar se apo me më shumë integritet se ata që ka parë disa aftësi dalluese në tipar dhe në karakterin e tyre dhe më pas i ka përshfaqur dhe këtu flas për çdo kategori të jetës. Pastaj talenti në bashkëpunim me punën e vazhdueshme përbën atë që gjuhet ekselent. Kurse zgjuarësia e lindur dhe pa punë ngelet thjesht një individ me karakteristika normale dhe njerëzore si shumica e të tjerëve. Ajo që e bën ekselentin të dalë në sipërfaqe janë pikërisht puna e vazhdueshme dhe konsistenca e vazhdueshme, sepse unë i vlerësoj jashtëzakonisht genet e mira, është fat kush i ka, por që ti vazhdojmë, ti trashëgojmë këto genet mira, duhet patjetër punë, vullnet, konsistencë dhe përpjekje. Thënë më thjesht për të gjithë masën e dëgjuesve të emisionit tuaj, sepse mbështetur mbi studime të ndryshme filozofike, historike apo pse jo dhe psikologjike për zhvillimin e trurit të njeriu, shkencëtar të ndryshëm edhe nga Universiteti i Harvardit kanë vërtetuar se truri si kundër çdo muskul tjetër i organizmit vazhdon dhe të perfekcionohet dhe të stërvitet në mënyrë që të ketë një performancë maksimale dhe sa më të lartë. Të stërvitet me të lexuarin. Pra. Me të lexuarin, me të dëgjuarin. Ekselenca, a është reale tek ne? Domethënë, vërtet kemi ne persona që janë ekselent, sepse ekselent do të thotë që po marrim nxënësit e dhjetës, apo jo, që shkëlqejnë. Që kanë rezultate të larta. Pra që kanë rezultate maksimale. Domethënë, a janë reale këto? Janë reale, sepse që në varsësi të çdo cikli, studimi, pra në nënvjeçare, në gjimnaz ose në shkollë të lartë, një student vlerësohet në varsësi të notave që merr në degë të caktuar ose në lëndë të caktuara. Në qoftë në gjitha këto lëndë, ai merr rezultate maksimale, që nga latinisht edhe në universitetet e huaja quhet summa cum laude, që janë notat maksimale, ky cilësohet si një ekselent. Pra ekselent që do të thotë përkthyer nga latinisht ekselent, shkëlqyeshëm, do thotë ai që merr rezultatet më të larta. A mundet që një, ta konkretizoj pak, a mundet që një nxënës ose një student të jetë ekselent si në profilin shkencor, po ashtu dhe në profilin social, po themi në vizatim, në piktur, në letërsi, sepse, si thuash, janë lëndë që ndikojnë në mesatarën e një ekselenti, apo jo? Apo neve ndonjëherë edhe i favorizojmë këto nxënës për shkak të notave maksimale që ato marrin në lëndët më të rëndësishme. Talenti është prirje drejt një drejtimi të caktuar. Talenti domethënë është i ndarë, kurse ekselenca, e cila konsiston në punë, pa në vullnetin për të mësuar këto lëndë, të cilat ti vlerësohesh, mund ta kesh të prirje, patjetër si në lëndët e shkencave humane dhe sociale, si në lëndët që janë në shkencat eksakte, pra aritmetika, algebra etj. Mund të ndodhë që një person mund të ketë ekselent me dhjetat e këto dyja profile. Po, dhe ka në gjimnazet e Tiranës, të cilët marrin gjithashtu përfitojnë dhe bursa ekselenca në varësi të ligjit ekzistent. Në shkollë të lartë, po ashtu janë ato që quhet medalje ari, pra medaljet e shpërblimit, pra ata që marrin nota maksimale në të gjitha kurset dhe lëndët që ndjekin. Dhe në të gjithë botën, ashtu si dhe në vendin tonë, ka fonde dhe rregullime ligjore që këta studentë, të cilët janë ekselentë ose dalin nota të shkëlqyera, punësohen.
njësoj si ka ndodhur dhe me rastin që kemi studiu me djalin, cili kishte përfituar një burs ekselencë në një profil të caktuar. Po, dhe këto janë indikator matës për të vlerësuar, si mas parimit të meritokracisë, aftësinë. Që ka dikush. E njëta gjë vlen edhe për bursat që ofron Harvardi, Oxfordi dhe në vendin tonë. Ka disa konkurse në të cilat ata pyeten për gjitha njohurit, jo vetëm në drejtim të caktuar. Prandaj quhet fond ekselence ose rast kërkimi për ekselent. Ndërkohë që talenti dhe prija janë drejt një fushë të caktuar. E kuptoj, ndahet, domethënë kjo. Ndahet. Pra ekselenca është ai që është i shkëlqyeshëm në gjithë drejtimet, talenti është i prirur drejt një drejtimi. E kuptoj. Tani pyesim djalin ekselent, të cilin ekselent në fushën e tij. Menjëherë pasi ti përfundove studimet e tua, e gjete direkt veten në tregun e punës? Siç e thash, kam pasur një ndikim shumë të madh nga familja ime, sidomos nga vllai im i madh. Ai është programues, është ka vite që studion. Nga i kam pasur pasionin që i vogël, zgjodha të vazhdoja një shkollë profesionale, një gjimnaz profesional. Pas gjimnazit profesional, pata disa internshipe gjatë kohës që kam qenë atje, përmirësova aftësitë e mia në një zyrë, në një vend pune, kuptova se çfarë është një vend i punës. Dhe pastaj... Aftësitë tua, ti kuptuan me njëherë njerëzit që të punsuan ose të morën atë, apo të desh pak deri sa të kuptonin se çfarë ishte në gjendje të të bëje? Para se të marrë një internship, ata të japin një test. Pas një testi të shkurtër, kalon në fazën e dytë, e cila do kesh disa gjëra më praktike, pas i kalon edhe fazën e dytë, je i pranueshëm për një internship, diçka që shkolla ime profesionale gjimnazi e ka mundësuar. Pas gjimnazit, shumica nga shokët e mi që nuk kanë dëshiruar të vazhdojnë në universitet, sepse ka qenë gjatë të kualifikuar për të vazhduar punë, vazhduan punë. Por, u mendova pse jo mos të kemi edhe diçka sipër me, ta kemi një universitet, një diplomë ekstra dhe pastaj të futem në tregun e punës. Për momentin jam, punoj si freelancer, por është diçka e përkohshme, cila është shof tregun se si është, çfarë më pëlqen mua. Këto janë eksperiencat që i kalon avash avash. Domethënë është diçka tipo pret tek vetja. A është ajo çka ti pret tek vetja jote? Do të thënë, duke qenë se je një njeri i fokusuar dhe ke dhënë maksimumin tek një fushë, do doje të merrje më shumë? Absolut. Nga gjithë investimi që i ke dhënë vetes, me të mësuar? Absolutisht, gjithmonë është natyra njerëzore që të kërkosh më shumë, por po. Nuk e vëm diskutim që do doja. Atëherë Zysha. Meqense është pedagoge. Gjendemi përballë të tillë studentësh, pra ku ato investojnë në dijet e tyre, por çfarë ndodh me ato pasi përfundojnë studimet? Tregu, statistikat e kanë vërtetuar që përsa i takon raportit papunësisë, janë relativisht me numrin e të rinjve dhe të rejave që arsimohen nga viti në vit, raporti është i zhdrejt. Por gjithsesi, pjesa më e mirë e studentëve, ata që identifikohen nga se kjo është aftësia e profesorëve që të identifikojnë studentët më të mirë, t'i motivojmë dhe t'i shtynë ata drejt tregjeve të punës, duke qenë paralelisht me aftësitë e tyre në mënyrë që aftësitë të përshtaten me vendin dhe me tregun kërkesat që ka tregu. Të rinjt e sotëm, vajzat dhe djemt janë shumë kërkues, dhe gjatë auditoreve, por dhe kërkues në raport me vetveten e tyre, sepse unë mendoj që këtu është çelësi i suksesit, që ne të motivojmë ndaj tyre konkurrencë ndaj vetvetes, duke nxitur që ata të jenë më të mirë dhe të krahasohen me veten, duke dhënë performancën më të mirë nga synimet që ata kanë deri për të arritur në objektivat që ka vendosur në një afat të mesëm pas përfundimit të studimeve deri në gjetjen e vendit të punës. Unë shërben tipologjia apo karakteri një personi për të çarë në jetë? Pra, mjafton vërtet t'jesh ekselent apo duhet kesh edhe disa pjesë të tjera të karakterit për t'ja dalë? Normalisht që nuk mjafton vetëm talenti ose prija drejt një shkence. Janë dhe disa element tjerë. E pra një është oratoria. Oratoria. Dhe komunikimi. Pra një komunikim fin. Normalisht me një fjalor dhe një gramatik më të gjerë se njerëzit e zakonshëm. Normalisht bën diferencën. E dyta njëra është shkatësia ose prija për të qenë ti ai që i kërkuesi i suksesit tënd. Sot ekziston gjithë infrastruktura e mundshme
për ta përfituar këtë sukses. Për shembull, ka fonde ekselence nga universitetet më prestigjioze, gjë që më përpara për shkak të mungesës informacionit, teknologjisë që sot nuk ka qenë kaq aksesueshme, kanë qenë vetëm për ata që kishin të informacion. Sot është më e thjeshtë. E dyta, për shembull, po marr rastin e profesionit tim, avokatia. Është një profesion i cili kërkon përveç oratorisë, përveç konsistencës që gjithmonë duhet të jesh ajournuar me ndryshimet ligjore me këto, është edhe çështja se si ti krijon besueshmëri te klientët. Pa nuk është vetëm pria sa jafti e ti për cituar nëna. Po të gjitha këto mendoj që fitohen me eksperiencë apo jo. Shiko, për shembull, është vërtetuar me studimet e fundit që aftësia racionale është ka një varësi ka një prirje të lindur e cila është sa shpejt ti strukturon informacionin dhe arrin ta. E kalojm tek logjika që thash unë në fillim, pra që duhet një persona të veçantë duhet të kenë logjikën. E drejtë, dhe është aftësia jo, sa shpejt e përpunon informacionin, sa shpejt arrin në zgjidhje dhe sa shumë ditë që ta japësh në mënyrë të reduksionuar, të thjeshtuar. Në rregull. Ju falenderoj shumë që ishit këtu në studio me mua dhe që ndan të mendimet tuaja. Miqtë dashur, kemi një insert dhe këtu jemi në pjesën e fundit të programit.